Flashkues të nderuar, vazhdoni edhe më tutje të shoqëroheni me emisionin e pasmëngjesit. Jemi rikthyer tani në studio për të fokusuar tek rubrika e radhës, pra rubrika më e dashur për të gjithë ju. Do të kemi rastin, domethënë të flasim në rubrikën me të ftuarit për një shoqat kulturore që me gojën plot mund të them është Krenaria e Tetovës. Shumë të ri dhe të reja, për sa i përket të çështjeve kulturore, fillet e para e kanë marrë pikërisht në këtë shoqat. Bëhet fjalë për shoqatën kulturore të mirënjohur Burimet e Sharit. Është privilegj dhe kënaqësi që sonde të kemi në emisionin ton pra kryetarin e pikërisht kësaj shoqate, zotri Zilfi Aliu. Përshëndetje zoti Aliu, mirëserdhët. Përshëndetje. Përshëndes të gjithë teleshikuesit e televizionit Koha dhe njëkohësisht ju falenderojmë për ftesën që jemi mysafir në studion e TV Kohës. Faleminderit juve që keni ndarë nga koha juaj për të qenë pjesë në emisionin ton. Njëkohësisht studioja jonë është zbukuruar dhe me dy vajza që janë antare të pikërisht këtij ansambli. Fillimisht të bëjmë prezantimin e vajzave, domethënë si quheni dhe nga vini. Përshëndetje, quhem Yusri Ebipi, vim nga Tetova. Jam 16 vjeçare dhe mësoj në shkollën 7 Marsi Gjimnaz. Faleminderit, shumë suksese. Ndërkaq vajza tjetër. Quhem Alma Azemi, vim nga Tetova, jam 17 vjeçare, jam viti 4 në gjimnazin 7 Mars. Edhe juve gjithashtu ju urojmë shumë suksese. Profesor, shoqata Burimet e Sharit, si ka filluar? Cilat kanë qenë aktivitetet që nga themelimi e deri më sot? Nga themelimi i kësaj shoqate, nga viti 1996, i cili konsiderohet viti i themelimit të kësaj shoqate, por nuk do të thotë se na si përfaqësues, unë konkretisht dhe antarët e tjerë të ansamblit nuk janë marrë me aktivitete kulturore shumë më herët. Plotësisht mund të themi, lirisht mbi 20 vjet jemi duke u marrë me këta aktivitete kulturore. Kurse sa i përket ansamblit Burimeve dhe Sharit, është themeluar në vitin 1996 dhe nga ai vjet pa ndërprer të gjitha aktivitetet kanë vazhduar në vazhdimsi, duke prezentuar kulturën e kësaj treve në përvendje të ndryshme, para spektatorëve të Tetovës, para shumë mediumeve të ndryshme në vend dhe jashtë, dhe sidomos prezentimet të cilat kanë qenë në nivel shumë të lartë në manifestimet kulturore, festivale të ndryshme, si ata kombëtare, mbarkombëtare, ndërkombëtare, kështu me radhë. Kështu që kjo ansambël ka vendosur një vulë shumë të rëndësishme në aspektin kulturor për Tetovën. Dhe lirisht mund të themi dhe se krenohemi me këtë shoqat, por sidomos me të gjithë ata antarë të cilët kanë kaluar në për këtë shoqat dhe janë duke dhënë kontributin e tyre maksimal në pikpamje kulturore. Po, flasim pak për aktivitetet programore, profesor. Sa i përket aktiviteteve programore, është një përvojë shumë e djatë, kohore, gjithë këtine aktiviteteve dhe gjithë kësaj përvoje profesionale, janë të programuara gati çdo vjet. Bashkëpunimet të cilët kemi pasur me shumë shoqata, me shumë vende, me shumë institucione të ndryshme dhe kjo na ka mësuar që na këta aktivitete ti programoj që nga fillimi i vitit. Do të thotë se kemi një repertuar shumë të madh, por kemi edhe një përkraje shumë të madhe nga shumë institucione, shumë aktivitete, shumë manifestime kulturore dhe kështu që jemi detyruar të bëjmë një shpërndarje apo një përmbledhje të atyre aktiviteteve të cilat janë për herë të parë ose spaku së dytë kështu me radhë. Kështu që kemi kaluar në për shumë festivale që edhe janë përsëritur me kërkesë të vetë organizatorëve. Pra jemi detyruar që të përkrahim edhe ato dhe të jemi pjesëmarrës, por këto aktivitete si zakonisht programohen që nga fillimi i vitit. Po, do të flasim pastaj edhe për përkrahjen institucionale, por fillimisht do doja t'ju pyesja vajzat, si ndjeheni domethënë ju si antare e këtij ansambli, si e ndjeni veten aty dhe që sa kohë që jeni pjesë e këtyre aktiviteteve? Të them të drejtën, aty kemi i ushtroj që një vjet dhe aty i bëjmë ushtrimet rregullisht, edhe nuk kemi pas asnjë ndonjë problem, kështu që do të vazhdojmë deri sa të mund. Po, domethënë si e ndjeni veten në këtë ansambël? Mirë? Mirë, super. Është privilegj të jesh pjesë e këtij ansambli, besoj është krenarim mbi gjitha. Po. Kurse ju? Unë jam gati 6 vite në këtë ansambël dhe pse kem filluar, kemi pat një shoqëri shumë të mirë në ansambël dhe me të vërtetë ndjehemi të privilegjuar që jam në këtë ansambël, fal profesorit, drejtorit. Kemi mbritur shumë dhe shpresoj se do mbrim akoma më shumë. Po, ne dëshirojmë shumë suksese edhe më të mëdha në këtë drejtim. Profesor, flasim pak për financimin e aktiviteteve, sepse për të realizuar një aktivitet me siguri që duhet të financohet nga dikush. Shumë gjë normale është që ajo e cila vjen në lëvizje, çdo lëvizje, çdo aktivitet është çështja financiare.
realisht të themi 3 vitet e fundit, 3 vjet e gjysmë, gati i tërë ansambli është duke financuar nga buxheti im familjar. Që do të thotë se shumë pak kemi pasur për kraje nga institucionet, të cilat janë të obliguar, janë të detyruar të bëjnë një gjatë të tillë për mbështetje të këtyre aktiviteteve. Unë do të thosha një gjatë tjetër që e cila është shumë e rëndësi, sidomos për qytetin e Tetovës. Në shumë vende, në shumë takime, në shumë tubime, kam theksuar se Tetova, jo ma pak se 15.000 student, një qyteti kulturës dhe i arsimit, të jetë e vobekt me aktivitete kulturore do të ishte mjeri. Prandaj, nuk i takon Tetova të jetë në këtë gjendje në pikpamje kulturore. Por, çka do të ishte me rëndësi që këta aktivitete të ngritën në nivel sa më të lartë? Do të ishte për kraja institucionale, të cilën vazhdimisht unë kam kërkuar. Pavarësisht të gjithë aktivitetet do t'i bëjmë ne, të cilët drejtojmë ansamblet, ne të cilët drejtojmë aktivitetet, atë që themi punë e përditshme, punë e zakonshme, aktivitetet rutinore do t'i krijmë të gjithë ne. Mirë po, do t'ishte shumë mirë dhe shumë e suksesshme çdo aktivitet në qoftë se ka për kran institucional. Kjo na jep të drejtën të shikojmë edhe në për takimet ndërkombëtare. Ne shikojmë se të gjithë aktivitetet të cilat organizohen ndërkombëtarisht të themi, apo atje ku marim pjesë në për festivalet ndryshme dhe ku kemi marë pjesë, kemi shikuar se aktivitetin numër 1 e mbështesin qeverisja lokale, apo bashkit. Dhe me thonë, nuk na duhet kush e di çfarë, mjete financiare të themi se duhet të realizohet pa tjetër me kaq e kaq të holla, kaq e kaq mjete financiare, por spaku mbështetja morale do tjetë shumë nivel i lartë. Që të tregon, këta të ri dhe të reja, të cilët po e kultivojnë me dinjitet dhe prezentojnë në skenë këta aktivitete, do të ishte shumë e përkrahur, shumë e mirë dhe njëkohësisht do të ndikonte pozitivisht në brezin e ri, në aktivitetet e reja, se për ndryshe do të jemi ende më të vobekët. E shikojmë se nga dita në ditë po pakohen aktivitetet kulturore. Dhe do të ishte mjerim që Tetova të radhitet në qytetet me mafsi si qyteti ditë në Republikë dhe të mbetet ka që varfën më aktivitete kulturore do t'jetë mjerim. Ashtë kultura, një nga motorët kryesori cila venë në levizjet gjdo shoqëri, gjdo aktivitet, gjdo ngritjet kulturës dhe gjdo ngritjet të edukatës në nivelin edukimit komtar, patriotik, të doj kombin, të doj familjen, të doj shoqërin. Dhe njëkohësisht të gjithë ta aktivitetet të cilët do të organizoheshin, do të jetë një motor kryesor për bashkëpunim mes të rive, të rejeve, të shoqatave, të shoqërive. Unë këtë aspekt e shikoj dhe gjithmonë kam luftuar që niveli institucional të jetë dominus, ndërsa punën, apo atë që themi popullor që angari, do bëjmë ne përsëri. Shumë lehtë kanë institucionet të na shfrytëzojnë faktikisht. Ne do t'i bëjmë gjitha këto aktivitet. Kur i kemi mi ari që të bëjmë këto aktivitete një kohë shumë gjatë, pa mbështetje, pa përkraj dhe me presione, tash me gjithë dëshirë do të realizim një gjatë të tjilë, por spaku të motivohen, spaku të përkrahen, të themi edhe atë moralisht, me gjithë se financiarisht, konkretisht, burimet e shari 3 vjetët, gjysëm të fundit, a spak nuk është përkra. Dhe është mjerim që pranë Ministrisë e Kulturës, na konkurojmë vazhdimisht mbi 6-7 projekte. Dhe nuk miratohen asë një projekt. Dhe për fatë të mirë, këtë vit, në kanë miratuar një projekt të revis kostumeve popullore. Ndërsa, është tragedi e vërtet që 14 vite radhazi kanë finansuar me mjete simbolike festivalin e folklorit të përpunuar, që i cilin ban edhe emrin e burimeve të sharit, dhe këtë vit në organizuam edhe edicionin e 15, po pa për krajet Ministrisë së Kulturës. Me gjithse kemi pas projektet në nivellet shumë të lartë. Dhe vazhdimisht unë kam pas, të them, një përkraje morale, sepse burimet e sharit janë një ndër shoqatat kryesore e cila edhe projektet i sjellën shumë të mira, por edhe raportet financiare në nivell dhe në kohë të duar. E atëherë, pse s'na pranoni për shembull, pse s'ni përkrahni këta projekte dhe programe? Diçka çalon dikuni, po është mjerim, dhe për të gjithë ata të cilët e duan kulturën, e duan artin, e duan zhvillimin e nivelit kulturor, sidomos të qytetit tonë, dhe ata personat të cilët janë në pozicione dhe kanë mundësi të bëjnë një ndim të tillë, do të jetë shumë gabim për ata, por një kohë do të bëhen pishman, pse nuk i finansojmë këta.
unë shpeshere edhe festivalet tjera, edicionet tjera, të cilat i kam bajtur dhe kam pas personalitetet, të cilat kanë hapur festivalet. Dhe ato kanë ndikën si shumë të madhe gjatë zhvillimit të aktivitetit. Dhe më kanë premtu, vitin e arshëm, unë do t'jap fjalën se do të ndihmojmë më tepër. S'ka ndodhur një gjë e tillë, përkundrazi. Domethënë, për momente shikojnë se është niveli shumë i lartë i aktivitetet kulturore, por shumë shpejt e harojnë pastaj. Dhe, më si duket, është të na dominue ajo që është, a mas paku që duhet. Niveli kulturor duhet të përkrahet mas shumë ti, politika pak më pak. Ka persona të cilët do të bëjnë gjërat aty. Prandaj, një apel të sinqertë. Institucionet të përkrahen sa më tepër të gjitha aktivitetet kulturore. Pavarësisht, nuk bëj fjalë për burimet e sharit. Unë dëshiroj që gjithë shoqatat, të gjitha aktivitetet e ndryshme kulturore, të cilat janë në pikpamje të artit, të kulturës, të trashëgimisë kulturore, s'paku të përkrahen. Unë shumë shpresoj që apeli juaj të arrijë atje, domethënë ku duhet, në veshjet e atyre të cilët janë kompetent për këtë çështje. Ta shpresojmë se nuk do të jenë shurtër. Ashtu. Ndërkaq kur përmendet çështja e revijës, më duket që fotografitë që na keni siguruar kanë bënë pikrisht me këtë revijë në veshjeve popullore që e theksuam më herët. Ftojë regjin që ti ndjekim, domethënë edhe ti komentojmë bashkërisht. Po. Është edicioni i katërt i revijës së kostumeve popullore, i cili rall mbahet në trojet shqiptare. Është, mund të them lirisht se është i vetmi edicion të cilin na po e zhvillëm këtë aktivitet dhe në shumë kurse pala Macedone është shumë në nivel përpara dhe është nivel të lartë në pikpamje kësaj. Këta janë një çift i ansambli Gjelabin Zeqiri, cilët prezentojnë veshën e malit të thatë, dhe janë jashtë zakonisht po, këta janë antarë të burimeve të sharit, por që prezentojnë veshën e kostumeve të kuksit dhe malsis Prizrenit. Po, kjo është një veshë karakteristike të cilën prezenton ansambli Iliri dhe nga Shkupi, por veshë çame. Të theksoj se revija ka pas një karakter shumë të rëndësishëm, një kombinim të mrekullueshëm të gjithë kostumeve dhe gjithë trojeve. Kur jam këtu, edhe dy fjalë do të them në këtë aspekt. Është mrekulli e veçantë. Mrekulli e veçantë në këta kostume. Pse them mrekulli? Në ditën e sotit, teknologjia dhe dizajnimi ka arritë në nivel shumë të lartë. Por gjyshet tana, të parit tonë, me aq mrekulli kanë thurur këta kostume, të cilët sot po kemi xhelozi, ndaj asaj pune, sepse nuk kanë përdor as teknik, as teknologji, por dorët e tyre të arta. Dhe janë është një simbol shumë i mrekullueshëm. Por që është mame rëndësi? Është mame rëndësi sepse është një kolorit i mrekullueshëm i gjithë gjeografisë shqiptare dhe të regon se në për të gjithë krahinat, veshët dhe kostumet janë jashtë zakonisht të mira dhe që dallohen. Do të thotë, është një popull, populli shqiptar, jo që i takoj unë, por është një popull me traditë lashtë të aspektit dhe të nivelit kulturor. Dhe sidomos të artit dhe punës të cilën kanë krijuar gjyshet tona, nanat tona. Dhe sot shumë pak i kemi ruajtur këta kostume. Dhe qëllimi kryesor është të bëjmë gjurmimin dhe zbulimin sa më tepër të këtyre kostumeve sa më të vjetra, sepse vlera e tyre është shumë më e lartë. Këta janë ansamblet i Karshiakës nga Shkupi, po ashtu me kostume të jetë tasa e krahine, prezentojnë. Këta janë me veshje çame. Këta janë dy antarë të burimeve sharit, por që prezentojnë mrekulli e veçantë, që prezentojnë veshjen e malit thatë. Po ashtu këta janë veshjet Gjelabin Zeqirit, por që prezentojnë kombinim të veshjeve dhe kostumeve dhe vendeve të ndryshme. Këta janë ansambli nga Kamza e Tiranës, po Kamza va qitet në vete, i cili numëron 92.000 banor të një qitet në vete, dhe këta prezentojnë një veshjet kombinuar toske,
Në këto ishin fotografit të cilet... Po, këto ishe një numër, kjo një numër prej disave të cilat u prezentuan në revin, dhe faktikisht në festivalin, edicionin e 15 të festivalit të folklorit të përpunuar burimet e sharit 2016. Po, faleminderit për fotografit, vërtet ishte mrekullit që të ndjekish nga afër dhe të komentosh njëkohësisht veshjet e tila, por ju vajza si ndjeheni me këto veshje? Ndjehemi super, se janë veshje tradicionale, kemi edhe veshje moderne, por kur vjen fjala të veshje tradicionale, është më lehtë, më mirë. Ashtu. Ju? Pasi që prezentoi veshjet e trekëndshit Prizren Kukës Tetov, ndjej një kënaqësi që i bartë të veshje. Kuptohet, ne kemi veshjet normale, veshjet e përditshme, por ndryshe kur veshësh kështu, ndjen një kënaqësi të veçantë, është diçka shumë e veçantë. Po. Si janë në fakt raportet apo bashkëpunimet me ansamblet e tjera? Kur bëhet fjalë në aspektin e kulturës, këtu nuk mund të ketë xhelozi, po mund të ketë vetëm bashkëpunim, dhe bashkëpunim të sinqertë. Burimet e sharit kanë qenë vazhdimisht iniciatorët kryesorë që të ketë një bashkëpunim përbashkët me konkretisht, të themi, me të gjithë ansamblet dhe shoqërit kulturo-artistike këtu në Tetov që veprojnë. Dhe këtë e kemi si me një mesazh, pasazhën për të gjithë ansamblet dhe shpresoj se edhe brezi i ri janë shumë më i mirë dhe ka një bashkëpunim shumë të mirë mes vetë dhe ai bashkëpunim ndihet edhe me ansamblet. Dhe ne si zakonisht gjithmonë ansamblet ndihmohemi mes vetë për arsye sepse atë përkraje që duhet ta jep dikush tjetër nuk mund ta jep, por jemi detyruar të japim ne një përkraje të tillë. Dhe këtë bashkëpunim nuk e ndajmë as pak me të gjithë shoqërit, por të gjithë shoqërit jemi një bashkëpunim të mirë. Por edhe me manifestimet e ndryshme tjera të cilet me shoqata të tjera, vetëm me përjashtim të një gjaje, që sinqerisht do ta theksoj. Larg jemi gjithmonë atyre përkrahjeve të ndryshme, partijake, manifestimeve, elektorateve, ata e kemi rrëfësisht të ndaluar në shoqatë. Dhe kur nuk do të përkrahjem aktivitetet të tila. Këto janë aktivitete kulturore dhe do të kultivojmë vetëm kulturën. Ata shkojnë e vinë, kultura mbetet. Prandaj nuk duam të përlim kulturën me as pak, me as kënd. Prandaj, ki ansambl i korë këta suksese në këtë aspekt. Dhe me thanë, nuk japim përkraje manifestimeve të ndryshme partijake, mitingjeve të ndryshme, atëherë ma do të kalem krecisht me një rjet tjetër dhe nuk do të jemi ata të kulturës që duhet të kultivojmë kulturën. Pa, kjo është edhe më bukura. Do vazhdojnë dhe më tutje të ndërmerë një aktivitetet të tila, të merë një pjesë në aktivitetet të tila? Po, besoj se kemi edhe aktivitetet të tjera. Po, shu du të vazhdojmë edhe me provat dhe të kemi ndë një festival apo ndë një koncert tonë. Do me thonë, pretendoni që edhe më tutje t'jeni pjesë edhe në talme në këtyre aktiviteteve. Po, njëta do me thonë, besoj se vlenë. Do e vazhdojnë edhe më tutje t'jeni pjesë e burimeve qarë. Po, pasi që është një ander prej që kam qene vogël, ka gati 6 vite që jam këtu, shpresoj t'a vazhdoj akoma. Po, cilë që janë ftesat për t'ardhme, ndretor? Ftesat. Se për këtë ftesave kemi numër shumë të matë ftesave. Por mundësit financiare janë të vogla. Për ndryshe, ne kemi bashkëpunim me mbi 2-300 shoqata të ndryshme ndërkombëtare. Gjithashtu bashkëpunim të mbrendshëm me gjithë këta ansamblet e vendit këtu. Bashkëpunim jashtëzakonshëm me ansamblet e Kosovës dhe Shqipërisë. Do të thonë një bashkëpunim shumë të mirë dhe ftesat vazhdimisht po trekasin në derën tonë. Mirë po, mundësitë financiare janë të kufizuar. Por njëkohësisht edhe aktivitetin të cilin e zhvillojnë edhe antarët, për shkak se janë nxënës, janë student, janë punëtorë kështu me radhë, edhe ato janë të ngarkuar me aktivitete dhe jemi detyruar që të bëjmë një restriksion të shkurt dhe faktikisht në brenda vitit 10 apo 12 aktivitete ne i zhvillojmë atë dhe ato janë shumë mirë. Ftesa vazhdimisht kemi dhe do të kemi në të ardhmen, po dëshirojmë që të kemi pak spaku për krahjen. Kur them për krahjen, në qoftë se ansamblit do të na siguronin spaku transportin, do t'jemi shumë të kënaqur, ndërsa të tjerat do t'i realizojmë ne. Sidomos në prezentimet të cilat marrin pjesë në botën e jashtme, në ato festivalet kombëtare, mbarkombëtare, ndërkombëtare, kështu me radhë. Do të ishte mrekulli po të na siguronin transportin, ndërsa mënyra tjera do të gjendet vetë ansambli dhe do të vazhdojmë aktivitetin. Një shqetësim, që mua më shqetëson, por duhet të na shqetësojë gjithëve.
Në ditët e fundit, gjatë aktiviteteve të cilet kemi pasur, sidomos në Gjirokastër, tash para nga 30 shtatori deri me 4 tetor, gjatë kthimit të tyre, ne si ansambël jemi detyruar, edhe si shoqat, jemi detyruar të arsjetojmë nxënësit, studentët, para arsimtarve, profesorve, para pedagogëve, kështu me radhë, me vërtetime se ku kanë qenë ata. Dhe përgjegjësinë mbajmë ne gjatë asaj kohe. Mirë po, për fat të keq, kemi hasur në reagime në gjimnas të tetofës. Ka pas profesor, jam në gjendje me emën, me mbiemën, por do të bisedoj me drejtorin dhe me ata personalisht. Të cilit u kanë thënë në zansive, nuk në intereson ku shkoni juve. Nuk në intereson ku shkoni. Ashtë knejtësi e një profesori. Dhe ashtë mrekulli e ati profesori që në zansit e tyre të meren më aktivitete kulturore. Do tjetë shumë keq në qëfë se nxënësit e tyre nuk i shohen në shkollë dhe nuk i shohen në aktivitete, po i shohen rrugve. Na jemi për një edukim, edhe moral, edhe arsimor, edhe kulturor. Pa. Ndërka që cila të tishtë porosia juaj për të gjitha të moshatar tuaj, ose ata nxënës, ose ato fëmijë tjerë, të cilët duhet të regjistrohen në burimit të sharit, do me thënë, çfarë këshille do t'ju jepni? Që themi se është me të vërtet knatësi të vinë në burimet të sharit, përkas profesorve, drejtore që në kam bështetur dhe këtu, dhe sidomos antarve të grupit që në kam bështetur të vinë këtu, e sidomos edhe të veqërve që themi se me të vërtet që është një grup që nuk mund të zgënjesh. Po, dërsa porosia juaj për në fund? Po, besoj se mund të them të njëjtën, si kolegja ime, duhet knatësi të kemi antarë të ri, dy përkrajmë pa mas, që dhe ato të arinë si ne që kemi arritur deri këtu, profesorë, drejtori, duhet përkrajmë gjithashtu, po shpresoj që të kalojmë mirë. Pa, falemderit, ishte vërtet një privilegj që ishi pjesë e emisionit tonë, ju dëshirojmë shumë suksese në të ardhme, në sa më të përçmime të rëmbeni, edhe gjukosisht ju dëshirojmë edhe shumë shëndet. Falemderit shumë, edhe një mesazh sa për fund. Në radhët e ansamblit Burimet e Sharit kanë kaluar një numër shumë i madh të rish dhe të reja. Dhe është kënaqësi se të gjitha ata të ri dhe të reja sot janë nana dhe baballarë të mrekullueshëm. Ata dinë të edukojnë fëmijët e tyre dhe dinë të orientojnë atje ku duhet. Prandaj, edhe brezi tjetër, cilët në vazhdimsi po antarsohen ansamblin Burimet e Sharit, shpresoj se do të kenë dëshirë dhe në të ardhmen do të jenë të mrekullueshëm si nxënës, si student, si nana dhe si print e kështë të mera. Faleminderit edhe një shumë. Faleminderit. Pra të ndërruar ka qenë kjo rubrika me të ftuarit. Vazhdoni dhe më tutje me pas mëngjesit.